Para luftës kem guxu me bo desha kombëtare. Të rrallët janë kun 2-3 vetë që kanë vështirë që. Krejt janë të interesuar, krejt diaspora. Na kem punë me diaspora. Gjakova kun gjigant këtë Jugoslavin. Teshat e na pridokët Gjakovës i ki pas në Ljubljan. Për zanat Gjakova ka qenë numër një në krejt Kosovën. E dikush po thot ka 15 euro tirqe, ku ka 15 euro tirqe, vëlla? Ti merri ato tirqe, a mundesh mi vesh fëmija? Ai nuk i shkojnë as deri te guni. Mirë se jeni arë mas pari. Unë në moshën 6 vjeqare ja kom kushtu zanatit si rrobaqepës. Mas luftës jom hinë tesha kombëtare. Ndër ma i pari jom, krejt i prodhoj vetë. Bilmi i vinë do të Shqipni sojnë të artist që ku piqet të modele. Unë i këqyri modelet e moqme. I shkruan nëpër festivalet moqme të kësyje që si sene. I marrë idejen për vetit i qesë krejt. Krejt janë të interesuar, krejt diaspora. Na kem punë me diaspora. Qatë një muj e gjysë, 2 muj shka të zojmë, zojmë. Dhe dy e tjera vështirë është. Bilmi dalim që të bojmë hajgore, ku të bëhet dita honë, thojmë a dile sot, tonë kishin. Qështu në puna. Për para, ka pas punë. Pa tesha kombëtare, na mas para luftës kem guxu me bo tesha kombëtare. Të rrallët janë kun 2-3 vetë që kanë vështirë që. Edhe nuk janë këta tirqi, këta janë imitim, se tirqi të kushtojnë. Ai mas pari ku kërsiti lufta i ka kallë valavica, se tirqit bojnë me valavica. Këto janë farë materiali është i paltave, i thojnë qoj, me qëto i bojmë. Ka dhe materiale ma të holla, janë ma të lira, edhe ato i bojmë. Diku qysh ti lypin i bojmë, me kërkesë. O mas luftë me tash, për para kanë kushtu ma shtrejt, i kemi shit ma shtrejt. Tash janë u rrit, janë bo bukur do dugoj, se për para kanë qenë 2 dugoj, 3. E tash i ka ra çmimi. E dikush po thot ka 15 euro tirqe, ku ka 15 euro tirqe, vëlla? Ti merri ato tirqe, a mundesh mi vesh fëmija? Ai nuk i shkojnë as deri te guni. E thot tirqe, jo 15, tani shko merri. Tash u hin gjithkush me bo. Që aty o muhabeti. Nuk e dojnë, janë mësu me najt, s'pidojnë zanatet. Unë gjendje me shku i pi kafe më najt 2-3 orë, ku që kanë shpe thot, a, du me punu nesër. Tu i vesh këpucat thot, a di shka për rrjedhe sot, e janë dhe me lavë. Çdo shtet që ai fort, ka prodhimin, tu s'ka prodhim. Ka kompani të mdhaja, po kërkush nuk don, hajt mi shit jo, thot shty 2 ditë, 3 ditë, pa prodhim nuk ka. E përpëjtojnë edhe nuk ka kushte, se tash me hi me prodhu pa pas para të madhe për me ble material nuk i qysh. Gjakovën, fabrika, tonë kanë punu. Gjakova kun gjigant këtë Jugoslavin. Teshat e na pridokët Gjakovës i ki pas në Ljubljan. E sot zanati ka pas përpara, sot s'ka zanati. Nuk i dojnë zanatat. Përpara, për jatë 27-8% Gjakovarti kanë majtë gratë me eleka, qeleka, tacfesa, që këmishe, që sen. Që kanë punu në për shpia. Për zanat Gjakova ka qenë numër një në krejt Kosovën. Po tash s'ki, fabrikat u shitën, populli ka me marrë, më dhimet rinia ma tepër. Krejt ja kanë mësy në diasporës. Po ku t'vje për diasporës, ai shka vjen? Ai son gjendje me najt edhe 5 vjet me punu në Kosovë s'munët. Se vjen i lo edhe një këputën. Ka, vinë turistat. Që të që, që ky lokali fill ku shi duke sjeme, po thonë ka mu qelë zyre e turizmit. Ra se bohet, kjo ka i respekt madh për Gjakovën, se krejt turistat vinë hinë xhami, edhe kjo lidhne me derë xhamisë. Ja po kupton, sot vjen një autobus, krejt vinë xhami. E pi këtu i të orientohen, se e kanë krejt tarnat pi zyrës ka më shku. Kjo bëhet gjetë, në gjallë shumë, se vinë shumë këtu nuk e di go Qabrati. Cilën qëtu pari, bili me hyp Qabrat e shëke Gjakovën. E ku i ka informatat pi këtu i të nushi muhabeti. E ka një lokal të vogël që atje, për kush nuk përshkon, se ku pishojnë krejt fëmijët, krejt djemt me karrika tu në tavolina, që tavolina. Bili me këtu oj farë shpresine, e din ku është, bjen në sy. Ka të rrallët, ka i shojnë, ju pëlqejnë, po nuk blejnë, se ata vinë, kuptohet vi për qepër me pa. Nja jo, ta këtu blejnë diçka. Haj një kanë gjë që këto japim me qërona. Po, japim me qëra, duhet mu pastru, duhet mu la. Shka me bo tash, duhet mu kap diqysh, dika më janë gjitë. Se për se më shit, unë e shes, po e të në gjep e bëj tjetërën, po tash ku e merr me qëra, shkishka. Ai si mas kohës.